Trezoja bo si Zvicrëve, për Ferizaj e vëtoj gjitha agimin. Tash nuk kemi të marrë shumë të rrezikum. Fatkesisht, asnjë cent nga niveli qendror nuk ju është dhënë në komunës së Ferizajt. Deputetët që vinë edhe nga Ferizaj, por edhe nga lëvizjes vendosje, kanë bërë trysni që mos të financohet pjesa e nënkalimeve. Sa po janë të lita për juve këtu në ankalimet në Ferizaj që janë botash? Sa po janë të lita për juve qytetarëve? Po në ankalimet që i kanë rreqë kryetori ju, na Gemali ju, janë ju vesh të leta, po ne kanë letësu edhe qarkullimin, do me thonë trafik, edhe po Ferizoj ju bo si Zvicarbe, ma shumë s'kam shka veshtu, s'ma marmenja që dikush full kesh për në ankalimet Ferizojt. Po sa po jeni i knasht edhe me kryetaren? Me kryetorin që unë për veti personalisht për Ferizaj e vëtoj gjitha agimin, a për shtet e vëtoj Albinin. Sa po janë të leta për juve këto në ankalime, juve si qytetar, cilë është vendimi? Po ma letë, për i vjen tash ma mirë është, është po mundu me dhe ma lirë edhe nuk po ka shumë kështu. Kërë e kështu me kalu shumë mirë. Tash nuk kemi të marrë shumë të rrezikum, për para u ka pasë, më tash ma mirë. Sa po jeni i knaqtë me këtë në punimeve? Po balë, edhe ma mirë. Po do këtë shumë mirë. Qa prit një Ma të datë? lirë jena, qëka të prit një tamë, qështu sa ma mirë, qështu me vazhdu edhe ma mirë. Ne pamë edhe pak punimet në nënkalimeve këtu në Verizaj, pamë që edhe përpunohet edhe pjesa tjetër. Kur pritet të vazhdohet pjesa tjetër? Paraprakisht, dhe sa flas për hapjen e trasës së parë të nënkalimit, si që keni pa muajin që lan pas vetëm është hap trasëja e parë, domethënë pjesa e parë në nënkalimit, për të vazhduar pastaj me pjesën e dytë, sepse ende është projekt në përfundim me sipër. Pjesa e dytë përshëm pastaj pjesën tek policia që Ferizajasit vetëm e din dhe pritet shumë shpejt pranë fundit të këtij muaji, domethënë fillimi i muajit shtator, vetëm pritet filloj mbasi të kalon edhe kjo pjesa e bashkëdhetarëve tonë dhe normalisht pastaj lirohet të komunikacioni dhe menjëherë mbas këtyre procedurave ne vetëm pritet fillojmë kjo pjesa tjetër, domethënë fillimi i shtatorit dhe do të përfundoj qysh në fillim vitin e arshëm, e cila për post nënkalimit, pjesa si për nënkalimit do tjetë komplet shesh, dhe lidhet me sheshin tjetër të asaj komunës, si pas launi zhvillimur komunal, po nuk është vetëm kjo pjesë, sepse në të ardhmen tjetër, kryetari ka në plan edhe për bashkimin komplet të nënkalimeve, me cilën pastaj do të përshkohet komplet kjo pjesa kryesore e qendrës së Ferizajt, do të zhvendoset, domethënë tek nënkalimet në doksorë, në mënyrë që pastaj qendrën sipër të jetë komplet shesh, mirë po pjesa sipër do të jetë e qarkullueshme me vetura, domethënë lidhshmëria ndërmjet nënkalimit vjetë tashmë siç po quhet edhe nënkalimit të ri, sepse ju e dini, edhe kjo është një bujë e madhe nënkalimit parë që ka qenë domethënë pjesën kryesore. Për post në nënkalimit parë dhe nënkalimit dytë, ne kemi dy nënkalime tjera, të pjesa e Varoshit, fshatit Varosh, dhe tek pjesa plus marketit, siç njihet me Ferizaj, ku domethënë është bërë pastaj edhe eliminimi i çdo rreziku të mundshëm nga Hekurudha, sepse ju e dini, komunën e Ferizaj të përfshin gjysmë për gjysë Hekurudha e Republikës së Kosovës, dhe kjo normalisht pastaj ka pasur edhe rreziqet e shumta sa i përket komunikacionit, dhe çdo fakti tjetër që edhe pjesës kombësore, kur është te kaluar Hekurudha, ka qenë domethënë pjesë e cila ka qenë rrezik të lartë dhe ka pasur edhe viktima, qoftë edhe në komunikacion, qoftë edhe në pjesës së kombësorisë, dhe kjo fatmirësisht dhe është eliminuar pothuajse në fazën 99%, dhe po shpresojmë shumë që të vazhdojmë me këtë dinamikë të punës edhe tek pjesa tjetër e mbetur në nënkalimeve. Ajo është Shkablencekët, që nënkalimet të tjera kanë qenë marrëveshje qeveritare të kohës prej kohës qeverisë Ramosh Radinajt, kur ishte në bashkë koalicion edhe me Zotri Katri Veselin, mirë po, mbas kësaj, në kalimi dytë, fatkesisht nuk kemi gjetë ndonjë marrëveshje bashkëpunimi me qeverinë e nivelit qendror, dhe dikon shifra është 7 milion euro që pikushton komunës e Ferizajt në kalimi, dhe fatkesisht asnjë cent nga nivelit qendror nuk ju është dhënë komunës e Ferizajt për vazhdimin e nënkalimit, pavarësisht zotimeve që kanë pasur çoftë zaventspinistat, mirë po, si qemi djeni, nga shumë
domethënë nga deputetët që vinë edhe nga Ferizaj, por edhe nga lëvizjes vendosje, kanë bërë trysni që mos të financohet pjesa e nënkalimeve, arsye të ta i di më së miri, mirë për normalisht janë arsye politike më shumë qojnë të ka e rrugë. Ka vite që nënkalimi parë edhe 3-2 nënkalime tjera, sepse kjo është i 4 të mera, si që të kësova në fillim, normalisht që ka pasur edhe të reshje shqiut edhe dëborës edhe, po më absorbus kanë qenë tek nënkalime sa, do më thonë, tek rrugë kryesore të qytetit. Kjo problematikë është zgjidhur qysh me pozën projektuese që kanë projektuar grupë arkitekteve dhe inxhinierëve të komunës së Ferizajt, dhe edhe pjesa tjetër pothuajse është e ngjashme, sepse aty ka drenazhim, ka pastaj edhe pjesë të kanalizimit, edhe pjesë të kanalizimeve fekale dhe të rreqeve atmosferike, dhe më thënë kjo është bërë si pas standardeve të bashkimit të rëvjan. A ka me pas kompani që kujdeset për nënkalime në rastit e përta? Ne kemi kompani pastërtia të komunës e Ferizajt, me cilën mirët edhe me pastrimin asaj pjese, pastaj që të faktin tjetër ne kemi edhe kompanin e ambientit me cilët menagjën pjesën e parkingjeve, sepse nënkalimi kryesor me cilën vetëm o përfundu, është diku me 300 parkingje në toksore, dhe komplet atë pjesë, dhe më thonë, e menagjën kompania ambienti, dhe normalisht të pjesën tjetër të pastrimit ne kemi me KRM pastërtien, dhe gjithashtu normalisht është një pjesë edhe e shërbimeve është blerë nga kompani tjera, dhe pastërtia është në nivele më duhur, dhe më thonë, tek nënkalimet e qytetit të Ferizajt.